Edhe një herë përshëndetje nga unë, profesor Samdina Mjeti, për nxënësit e klasës 2-8, drejtimi elektroinstalues, që ligjëroi lëndën e elektronikës. E në vazhdim do të fillojmë të shpjegojmë një njësi apo një kapitull të ri me emër optoelektronika. Në kuadër të kësaj do të mësojmë për fotodiodat. Pra, optoelektronika është pjesë e teknikës e cila merret me shndrimin, ndikimin dhe veprimin e ndërstjellët të dritës dhe energjisë elektrike me zbatimin para së gjithash të elementeve elektronike si që janë gjysëm përquesit. Optoelektronika shpesh quhet edhe fotoelektronika, kurse elementet optoelektronike edhe elementet fotoelektronike. Edhe në fotoelektronik dallojmë elementet aktive dhe pasive. Elementet aktive fotoelektronike janë ato të të cilat krijohet forca elektromotorike kur mbi to bie drita. Materialet themelore për fotoelementet janë seleni dhe siliciumi. Efekti krijohet për shkak se kvanti i dritës ose fotoni në shtresën penguese të gjysmëpërquesit aktivizon elektronet. Fotoelementet mund të lidhen me bateritë diellore, të cilat japin rrym, për shembull satelitët që sillen rreth tokës dhe bëjnë përcjelljen e informatave në tokë, ose për burime të energjisë elektrike në përdorim të përditshëm, si për shembull për mbushjen ose karikimin e telefonit, celularit ose mobilit, ose të kalkulatorit të gjepit. Kurse elementet pasive ndërrojnë vlerën e vetë të rezistencës gjithësisht për qëshmërisë së tyre. Pra, si që kujtohet nga bazët një, me R kemi shenu rezistencën, e vlera e kundërt e rezistencës është për qëshmëria G e madhe, që rrinë në raport të kunder të ndërmjet veti. Pra, R është e barabart me një thuje për G. Pra, njësia rezistencës është ohmi dhe e kunder ta. G është e barabart me një thuje për R, kurse njësin e ka së të madhe që është simensi. Kur janë të ndriçuara? Për këtë shkak edhe emërtohen si fotorezistor ose fotogjysmëpërques. Që vetitë e tyre të shfrytëzohen, duhet të ketë burim të dritës. Pasi që burimi i dritës mund të jetë natyror, gjithsesi drita ose nxehtësia e diellit, por edhe drita artificiale, nga burime të ndryshme ose të lloj-llojta, duhet që të njihen vetitë e dritës, sikur në lëminë e spektrit, më të gjerë ashtu edhe në pjesët e veçanta të saja. Fotodiodat janë dioda të siliciumit ose të germaniumit, të cilët lidhja ose shtresa PN mund të ndriçohet përmes një vrimi të vogël në shtëpizën e saj. P
për këtë shtresa PN prolohet për gjatë plagzës gjysëmpërçuese, izolohet me izolohet dhe mbështillet me thjerës të qelqit të paraqitur në figurën 1A ose 1 po. Pra kështu duket ndërtimi i një fotodiode. Me hyrje ose depërtimin e dritës në lidhjen PN krijohen çiftet elektrone vrima. Ky efekt është i shprehur më tepër te elementet e germaniumit se sa te siliciumi. Veprimi i dritës në fotodioda gati është identik me veprimin e temperaturës. Shenjat grafike për fotodioda janë dhënë në figurën numër 2 nën B dhe C. Pra e ka anodën dhe katodën, është njësoj sigur se dioda, po i ka 3 shigje të ambi dhe tregon se është fotodiod. Faktikisht që i bje drita e apo burimi i dritës qoft i diellit apo qoft burim artificial. Shenja e parë është e ngjashme me shenjën e rezistorit, me dallim se këto është vizatuar një trekanç i vogël në anën e anodës, sepse dioda përçon rrymën jo njësoj në dy kahje të saj. Në një kahje përçon sikurse përçues e në kahjen tjetër inverse përçon shumë më pak. Në figurën 3 është dhënë dukja e jashtme e disa fotodiodave që nuk po duken mirë, por prapërsisht me pas qasje se çka do të thotë fotodioda. Pra edhe njëherë në figurën 3 është dhënë dukja e jashtme e disa fotodiodave, të cilat nuk duken mirë në këtë foto, por me pa prapërsisht se si që e kanë pamjen e tyre. Diodat normalisht punojnë edhe në lidhjen inverse, si që është paraqitur në figurën numër 4. Pra këto është dhënë skema ose lidhja punuese e fotodiodës. Që në të vërtet, ndikimi i dritës në rrymën inverse është posaçërisht i shfaqur, ashtu që familja karakteristikave për vlera të ndryshme të dritës ose ndriçimit kryesisht bëhet në pjesën inverse, sikurse që është paraqitur në figurën numër 5. Karakteristikat e fotodiodës në mjedisin ose në rrethinën direkte janë të ngjashme me karakteristikat e diodës së zakonshme. Siç shihet, rryma e dioda jo e ndriçueme, që ka kuptimin rryma e territ ose e errësirës, në këtë rast është 10 mikroamper, dhe një rrymë shumë e vogël, që ajo i përgjigjet mbetjes gjetësisht rrymës inverse të ngopjes. Gjatë ndriçimit prej 500 lux, e lux është njësia për ndriçim, pra njësia për ndriçim është luxi, ose më shumë rrym diodike do të rritet për 40 ose më shumë mikroamper. Shpesh karakteristika e fotodiodës paraqitet si varshmëri e rrymës së saj në funksion të ndriçimit për një vlerë të caktuar nominale
të tensionit invers që në formë matematikore është e shprehur si U D e barabart me F ose funksion i E S E S E S mbyllët klapa. Kjo karakteristik gjatë përzgjedhje së përshtatshme të shkallës së ndryshoreve ka formë lineare si që është treguar në figurën numër 6. Rritja tipike e rrymës është rreth 100 nanoamper thyje për lux. Pra edhe njerë figura 6, ku është dhënë karakteristika e fotodiodës. Fotodioda punon normalisht në mjedisin e ndriçimit, kur e përmendi ndriçimin nën kuptoni dritën, dritës, së dukshme, por edhe në mjedisin infra të kuqe, me ate që ndjeshmëria varet shumë nga gjatësia valore e ndriçimit ose dritës. Karakteristika e ndjeshmërisë se një fotodiode është dhënë në figurën numër 7. Kjo fotodiod është më e ndjeshme për gjatësinë valore dikon rreth 800 nanometër. Pra shumë është e vogël, por shumë e ndjeshme. Pra edhe njëherë në figurën numër 7 është dhënë varshmëria e ndjeshmërisë së fotodiodës nga gjatësia valore e dritës apo ndriçimit. Sa më i madh të jetë tensioni invers, aq është më i vogël kapaciteti i lidhjes PN të fotodiodës. Prandaj ajo mund të zbatohet në frekvenca të larta deri në 50 MHz. Kjo është një vlerë shumë e madhe, 50 milion hertz nëse zgaboj. Kjo është me rëndësi kur fotodiodat përdoren për aktivizimin ose kyçjen e releve, shumë të shpejta ndriçuese të dritës. Koha aktivizimit ose kyçjes dhe deaktivizimit ose e çkyçjes të fotodiodat e thjeshta është rreth 1 mikrosekond, derisa të fotodiodat e shpejta mund të jetë edhe më e shkurt se 1 nanosekond. Kuptojmë se 1 nanosekond është 10 në minus 9, kurse 1 mikrosekond është 10 në minus 6. Shembull interesant është zbatimi i fotodiodës në qarkun për kyçjen ose aktivizimin e reles që është dhënë në figurën numër 8. Nën veprimin e dritës, rryma e fotodiodës rritet, gjë që rritet edhe tensioni në rezistorin R. Pra në figurën 8 edhe njerë, kemi paraqitur qarkun për aktivizimin ose kyçjen e reles përmes fotodiodës. Kjo rritje e potencialit të bazës së emitorit, i cili normalisht është i bllokuar, shkakton rritjen e rrymës së bazës. Kur ndriçimi respektivisht drita e arrin një nivel të caktuar, rryma e bazës është e mjaftueshme që tranzistori të bëhet i përqueshëm dhe e aktivizon ose kyç relen. Përndryshe, fotodiodat më së shumti përdoren për të dhënë indikacion të dritës ke sinjalet e pajisjeve të ndryshme elektronike, për shembull të linjat ndryçuese e tjera. Pra me kaq përfundum këtë njësim simore, shpresoj se e lexoni dhe e kuptoni
se do të pasojnë edhe pyetjet, gjë që kam vërejtje se deri më tani asnjëri prej juve nxënësve nuk më ka përgjegjur në pyetjet që i kom parashtruar dy hera të kaluara. Faleminderit për vëmendje dhe për qëndrim. Mirupafshim.